Ka hapur një hetim zyrtar mbi dyshimet se qytetarët italian kanë paguar ushtar të ushtrisë serbo-bosnjake për të udhëtuar drejt Sarajevës gjatë rrethimit dhe për të shtënë me snajper ndaj civilëve, krejt kjo për arktim. Mbi 10.000 njerëz u vranë gjatë rrethimit 4 vjeçar, ndërsa hetimi i ri synon të identifikojë turistët snajpera. Ka ndodhur një gjë e tillë në fakt edhe në Kroaci, në Kosovë dhe për gjithë këtë hetim pra që po bëhet tashmë e ka shpërthyer. Ky është edhe artikulli origjinal. Flasim bashkë gjëre gjatë në këtë blok të tretë me një panel ftuarish. Petri Elezi është këtu, ekspert sigurie, mirë se vjen. Faleminderit shumë. Visar Kryeziu, faleminderit shumë që u binde sot që t'jesh në program. Visari është një fotoreporter gjatë luftës në Kosovë dhe do të nxjerrim këtë konteksti për të bërë këtë paralele. Natyrisht i pashmangshëm në gjërat që prekin rajonin dhe analizat të tjera. Loti Biloalli, mirë se vjen. Grazie. Gjithashtu me një përvojë në të 3 luftat në Ballkan, Sulejman Klokoçi, kamerman, faleminderit, mirë se vjen. Faleminderit për ftesën. Ndërkohë me një përvojë tjetër gjatë në luftën Kroaci dhe Kosovë, Esat Çollaku, mirë se vjen i nderuar. Faleminderit për ftesën. Grazie. Do ta fillojmë këtë bisedë me juve, zotri Klokoçi. Ju keni qenë i bllokuar për një kohë të gjatë kohore, diku 4 vite në Sarajevo. A mund na tregoni se realisht cila është eksperjenca jote? Keni dëgjuar gjëra të tilla? Është folur për këtë gjyeti të njerëzve të paguar e të orkestruar nga ushtria serbe gjatë asaj kohe që keni qenë ju atje? Po, kjo është folë në Sarajevo, kena ditë që vinë nga Beogradi, por informata që i këmë pas unë në Sarajevo nga njerëz, në përgjithësi na kena mendu që ata janë rusë dhe janë të edhe serbë. Sidomos ato kanë qenë vikendet të gjytisë, të cilë kanë ardhur në kodrat e Sarajevës dhe kanë gjuajt me armë me snajper. Unë mund kujtohet që aty me 4 pika të cilat vetëm qenë ku kanë gjujt ata, ka qenë afër spitalit në qendër të Sarajevës, është përdorë shumë duke marrë ujë njerëz të cilët kanë qenë të një burimi ujë duke marrë, kanë qenë ku e kumë përjetu une vetë të televizionit Sarajevës, ku kam qenë edhe unë duke marrë ujë, aty fluturun plumat e snajperve, jo tonë vërtetën në ushtriva si i vdekun, dhe prita një 10 minuta ashtu, mandej u qova me një shpejtësi dhe u largova. Si të shtime ka pas shumë edhe në vorrime që kanë ndodhur në Sarajevo, duke vorros njerëz, në vorrime kanë mbetë edhe njerëz të cilët kanë qenë prezent në vorrime nga snajpert. Këte, të thome përgjithësi plose ne në Sarajevo kena ditë këtë punë, por si kanë qenë italian, francez, këte nuk i kena ditë. Nga shumë e kena mendu si kanë qenë njerëz të Rusisë, por edhe njerëz që kanë desh të tregojnë si janë patriota dhe kanë ardhur nga Beogradi, nga Serbia, për me zhjit aty me mbyt njerëz. Dhe në fakt, po thoni se nuk ishte shkuar mendja askujt se mund t'janë njerëz nga Evropa, e veçanërisht nga Italia dhe Franca, po ndërkombëtarët e dinin për këtë gjë, zoti Klokoçi? Po shikon, nuk ka aty diçka si nuk është ditë. Sigurisht, se ata njerëz kur kanë ardhur, sigurisht nuk kanë ardhur në aeroportin e Sarajevës, po kanë ardhur në mënyrë të organizuar nga Beogradi. Se nuk e mujt ndryshit të vish aty në kodrat e Sarajevës, pa shku njerë në Beograd, sigurisht që ka pas tash edhe organizim, si peshomi, si nga Beogradi atër kanë ardhur në kodrat e Sarajevës dhe kanë gjuajt. Këte në Sarajevo, e kena ditë këtë punë, por thashta përsëris si kanë qenë gjerman të francez këte sekundit. Por, zotri Klokoçi, në raportin thuhet se madje nuk janë kursyer as fëmijët nga këto plumba. Cila është eksperienca jote në këtë kontekst, pra, keni pasur rastin të shihni, duke marrë parasysh se e keni dokumentuar atë kohë, keni pasur rastin të shihni viktimat e këtyre personave për cilët po flasim dhe a është e vërtetë se nuk u kursye askush nga snajperët, madje as fëmijët? Jo, aty kursim Sarajevo nuk ka pas, ato kanë qenë gjuajtje si të them një bunar, se Sarajeva ka qenë e rrethekume, unë i tërgova vetëm disa pika, ku kanë ndodhur për shembull afër spitalit në Sarajevo, në qendër ku ka qenë i hapësirë që është pa nga kodrat dhe kanë gjujt. Vetë fakti si tregon sa mi fëmijë kanë vdekur në Sarajevo, ajo tregon si do me thonë nuk ka pas aty dallim fëmijë, non, bab, kush është.
Mund kujtohet edhe një rast kur ka qenë një prind me fëmijën 2 vjeçar. E ka pas në dorë, ka qenë një farqetësie në Sarajevo dhe aje du hera parë që del nga shtëpia me shetit pak fëmijën dhe aty për aty ja vrasin fëmijën edhe ai me jetë gjallë. Më kujtohet si sot këtë tregim mandej e pata pyet një mefe muslimane në Sarajevo. E thash, pse Zoti e mur fëmijën, çka ka fëmiu 2 vjet? Tha Zoti e ka marrë, ka çuar lula xhenetit, kurse këtë njeriu e ka lënë. Do me thonë aty nuk ka pas dallim. Tash këtë raportin e mediave botërore, për ndëgjoj si me vra fëmijën ka qenë çmimi e madh. Dhe thëmë, nuk të ta zbuloj një sen të re, në që se thëmë si njeriu është inteligjenca ma e fort, veç është edhe shtaza ma e fort. Shtaza nga njëherë vepron për instiktit, kurse këtu të njeriu ta e bën planin, organizimin edhe vepron për qefit e ki, se ka në botë shumë njerëzit të që vikend gjyëtare që dojnë me myt njerëz, me vra njerëz edhe kjo i ka ra ndërmen dikun që është një biznes dhe është organizue. Kurse këta të Serbis kanë ardhur gjithmonë shtuneve dilleve për me gjujt nga Sarajeva dhe për të treguar se sa patriotat mëdha janë. Dhe do doja të di edhe një pyetje kam për juve, zotri Klokoqi, dhe kjo do t'jetë pyetja ime e fundit për ju sot. Në fotot të cilat kanë dalë nga ajo periudhë, shihet në një moment në fakt është edhe zgjerim edhe Aleksandar Vučić, i cili në atë kohë kishte një pozitë, nuk e di nëse në atë kohë ishte edhe ministri i propagandës apo gjatë luftës Kosovë, por sido që të jetë ishte pjesë e SNS-s dhe e asaj nomenklature politike. A mund thoni se në fakt, cili është mendimi juaj, a mund të ketë evidenca se i njëjti tjetë përfshirë në këtë tregti të tillë? Shiko, unë tash ju thonë të vërtetën, unë nuk u mujt me pa, po që Aleksandar Vučić ka qenë pjesë e režimit Miloševićit në atë kohë, prandaj aty nuk dyshohet, si nuk ka qenë edhe ai aty prezent, por me atë kallashën, ajo fotografi si shifet, me atë kallashën se distanca nga qendra dhe në kodrat e Sarajeves, aty është një distancë e madhe. Mund kujtohet për shembull kur kun qenë duke ngrahur buk, ka ardhur plumi drejt në kokën time dhe unal mes 2 xhamave, për shkak se distanca ka qenë. Te këtu shifet në atë fotografi Vučić me Kalashnikov. Ai me Kalashnikov nuk ka mujt për shembull ma merr mendja mu me gjutin nga ato lartësi. Po sigurisht se aty shumë kanë punu njerëz me snajperat. Lloj snajperi dhe kanë luajtur me snajperat rastin njerëz. Prandaj ndoshta nuk ka fotografi si ka gjujt me snajper, po si të qoftë, ai ka qenë pjesë e režimit të Miloševićit. Prandaj aty nuk ka dyshim se nuk ka marrë pjesë ai në ato pjesë. Mirë, zoti Klokoqi, faleminderit shumë që ishit sot në program. Faleminderit juve. Faleminderit për kohën. Zoti Çollaku, po i shkojmë kështu në data historike, pra nga Sarajeva po kalojmë në Kroaci. Pra, kjo është një fillimisht një zbulim tronditës, që ka ndodhur, pra, po shihet nga kjo lëndrim nga gazetës italiane, por a mund të ketë ndodhur një gjë e tillë në Kroaci? Dua të them mas pari atë fjalën e urtë popullore, lindi miu dhe u dridhen bjeshkët. Tham të drejtën, në qoftë se ju rikujtoj, më herët pikrisht ka qenë mediat dhe gjykatet italiane kur kidnapimi apo marrja e fëmijëve nga Sarajeva drejt Italisë, gjëja për të shpëtuar nga lufta, edhe sot dhe atë ditë mbi 2500 fëmijë nuk dihen që kanë përfunduar. Dhe kjo çdo gjë ka përfunduar, po thoya se vetëm në trashët themes të gjykateve italiane dhe politika italiane ka përmbyllur këtë këto raste. Në qoftë se flasmi për Kroaci dhe Bosnjë e Hercegovinë, është një periudhë e cila është e barabartë njëra me tjetrën, apo vetëm disa muaj më herët në Kroaci. Këta personat të cilët kanë marrë në luftën e Kroacisë sipas shërbimeve të inteligjencës kroate janë quajtur vikend çetnikët. Po ma vonë është konstatuar sepse në gjyetinë e njerëzve në Sarajevo pikrisht kanë marrë pjesë njerëz të cilët kanë marrë në këtë botën pjesë sistemperist që kanë bërë gjyetinë e njerëz edhe asnjëherë nuk janë gjetur, sidomos në zonën e Afrikës të Jugut më herët, kur kemi fjalën për Afrikën që cila ka qenë faktikisht
për të natën e holandezëve. Edhe kjo ka një histori të gjatë pse ka ndodhur në Bosnë e Hercegovinë. Në Bosnë e Hercegovinë ka ndodhur sepse financimi i disa personave dhe të shtabit të përgjithshëm të Republikës Srpskës është financuar nga një grup të cilët kanë kërkuar si të vinë nëpërmes Beogradit në Sarajevo dhe në gjithë Bosnë e Hercegovinën. Kjo nuk është e marrë në vetëm Sarajeva, por megjithatë Sarajeva ka qenë një popullat me ndendur brenda qytetit dhe mundësitë për të gjuajtur kanë qenë shumë më të mëdha se në pjesë tjetër të luftës. Mos e harroni, një gjë që e tham, mbi 10.000 persona që janë goditur në Sarajevo nga Stajnperka janë mbi 2.000 me origjinë serbe, sepse aty nuk është ditë faktikisht se në cilët persona do të godasin Stajnperat nga malet për rreth Sarajevës. Edhe këto kanë qenë viktimet kolaterale se s'kanë pas emër dhe mbiemën. Po megjithatë, gjithmonë ka pas një tentativë që gjëja janë duke u gjujtur muslimanët apo bosnjakët në këtë term, që se flasmi për kohën e asaj kohe, akoma këto termi bosnjak nuk u kanë njohshëm. Dhe inteligjenca kroate, shërbimi i inteligjencës kroate ka pas një lloj informacioni se disa persona, të cilët janë miliardera dhe paguajnë çmime alarmante, çmime të mëdha për një goditje të personave që se flasmi për njerëz, ka qenë dikun rreth 100.000 marka gjermane asaj kohe. Edhe natyrisht që këta njerëz edhe sot edhe atë ditë është një grup i këtynve gjyhetarëve, që e quajmë thojza gjyhetarëve, që akoma kërkojnë shtetet, sikurse Somalia dhe shtetet tjera ku mund të marrin pjesë në gjyhetinë e njerëzve. E qartë. Zotri Çollaku, me që edhe jeni në rrugë, ju falenderoj shumë për këto informacione shtesë në këtë diskutim dhe shpresoj rastin të kemi mundësinë të diskutojmë edhe në të ardhmen për çështje që lidhen me sigurinë. Faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë, atëherë ishim edhe me zotrin Çollakun, po e bëjmë një lëvizje kështu nga Bosnja, dalëm në Kroaci dhe kthehemi në Kosovë, edhe këtu e kemi zotrin Visar Kryezi nga Associated Press, njeriu i cili ishte do thotë gjatë kohës në terren, gjatë kohës së luftës dhe mund na tregojë nëse janë evidentuar gjëra të tilla në konfliktin e ndodhur në Kosovë, Visar. Të këtij niveli, pastaj mund të flasim edhe për tjera. Si me mujtë me ditë. Do më thonë, kjo ngjarje që ka ndodhur në Sarajevo ka qenë ditën për organet e strukturave të sigurisë edhe të bosnjake edhe italiane, që e pam nëse e keni përcjell dokumentarin, po ka du të mu prit 30 vjet për me u bo një hetim edhe mu hap dosjet faktikisht edhe me hi me bo një hetim të mirëfillt çka ka ndodhur në këtë storjen e safarit në Sarajevo. A ka pas mundësi? Po, do më thonë po. Ka pas mundësi që të në Kosovë të ndodhte një gjë tjetër? Po ka pas se na po shohim një vazhdimsi, një kontinuitet, strukturat ushtarake, paramilitare, militare, sërbe, do më thonë, janë ato që kanë qenë luftën në Kroaci, kanë qenë mas në janë bartë në Bosnë, pe i Bosnës kanë ardhur në Kosovë, nuk është një kontingent tjetër ushtarak. Edhe metodat kanë qenë të njëjta, po thuajse, po të shohësh kështu. Metodat e njëjta, problemi, infrastruktura e njerëzve ka qenë e njëjtë, do më thonë, se këtu po shihet që ka pas infrastrukturë të mirëfillt, të organizume me struktura ushtarake, do më thonë ku shërbimi sekret sërb është strukturë shumë mirë organizume, ku nuk mundet kërkush me hi mrena shtetit, me arme, mu zhvendos në për lokacione tjera, me helikoptera, qysh edhe pam në dokumentar. Tu e marë parasysh që ne imi të bazun të thashe themet që janë, apo deklarimet që janë bo në dokumentar. Nëse pyetja është, a kanë mujtë me ndodhë të krimet e tilla në Kosovë, në thëmë që kanë mujtë me ndodhë, se infrastruktura ka qenë, ekzistuese. Po a ka pas viktima në qytete nga snajperët, për shembull? Ka pas... Fati i Kosovës ka qenë që konflikti nuk ka mri me zgjatë shumë, sa ka zgjatë në Bosnë. Dhe më thonë edhe numri viktimave ka qenë maj vogël 10 fish. Në Kosovë dihet që kanë qenë dikorët 12.000 dhe 13.000 viktima, në Sarajevo kanë qenë mbi 100.000. Pra, nëse kjo hipotetikisht nuk ka ndodhur, se nuk kanë pasur mundësi kohore. Po, edhe në Kosovë luftimet nuk janë bajt në qytete. Nuk ka patë mri në fazën ku luftimet kanë pas më bajt, do më thonë, mrena zonave urbane. Ajo është fat i joni, s'po di nështë se kemi përjetu, nëse kish vazhdu konflikti, ma mërmenja që këshim pas...
Po gjatë viteve të luftër, është fol kjo në kuptimin e fjalëve që ka ndodhur gjë të tillë njëherë? Jo, se qysh nuk Jo, për Sarajev, a është fol kjo që është dëshmuar me këtë dokumentar? Jo, shiqo, na kemi ndëgju thashë thëme të ndryshme. Ka pas edhe indikacione ku fëmit jënë gjujt, pa marrë parasysh moshës, jënë vra, jënë masakru. Kemi pas për shambull raste ku edhe kemi pas disa prej fëmijëve që kanë qenë edhe të gjetur në përhymjet banesave të Prishtinës që i kanë pas organet e nxerruna, po kretë kjo ka met pa një hetim të mirëfillt, na veç mesim të akuzat, kundër akuzat dhe thashëthëmet. Po për te akuzave, kundër akuzave dhe thashëthëmeve nuk do të ndajmë nga tereni, do të flasim edhe për konsekwencat politike të kësaj çështje të hapur Rishtazi, Zotri Bilali, për të ndalëm pak ta shikojmë nga një kënd tjetër ai ushtarit. Zotri Lezi, çfarë ka ditur UÇK-ja si një organizim i kohës për gjëra të tilla? Keni mundur të mbledhni informacione të tilla në lidhje me këto safari, ka ndodhur diçka e tillë në Kosovë? Para vetëm duhet shkurt ta përmend që kjo ngjarje por i kthehet fal punës së ish kryetarës Bashkisë Sarajevës, Benjamina Kariç, e cila bashkë me gazetarin italian arritën që ta vendosin në prokurinë e Milanës, ku është edhe inicu, ka filluar një procedurë penale për ndjekjen e personave të cilët janë përfshirë, sidomos një politikani dhe shkrimtari rus, i cili që në vitet 1997 janë pa filmimet e para duke gjuajtur me një mitralëz, më kujtohet ka qenë CNBC, nëse nuk gaboj, që kishte arritur që ta kap një video të një shkrimtari të njohur rus, nëse s'gaboj e kam edhe emrin dykon, mund ta gjej. Pra shkrimtar i cili ka paguar këto shumë parash për të shkuar 100.000 euro saktësisht ka paguar, ja tani mund ta gjej dykon emrin e tij. 100.000 marka. Marka, lutem po. Ka valutës tjetër, po. Por megjithatë, përpas këtij personi, aty u pa në këtë dokumentar për këtë ulëmtim që ishte edhe një doktor i kirurgjisë plastike që kishte paguar një. Ajo që ka qenë po do ta gjej këtë shkrimtarin në rus, sepse ishte hera parë që kishte arritur media ta kap një filmim. Ai gjuante me një mitrolez. Pra ka evidencë të zgjuar të dokumentuar. CNBC ka qenë dhe më kujtohet që në luftën e Ushtrisë Limbëtare të Kosovës, unë si pjesëtar i Ushtrisë Limbëtare të Kosovës i kishim dëgju këto raste. Pra edhe atë kohë flitej. Është fol, minimalisht po flas për vitin 1999, kur unë personalisht kam dëgju për herë të parë, më kujtohet nga e prorë të Ushtrisë Limbëtare të Kosovës në brigadën 162, Ushtrisë Limbëtare të Kosovës në Kaçanek, për një rast të tillë, madje jemi udhëzu se si të veprohemi nëse shohim një rast të tillë. Pikërisht, keni marrë ndonjëherë instruksione se si cilën nga këto situata, duke marrë parasysh se qytetet kanë qenë pothuajse shumica në kontrollin e policisë dhe ushtrisë serbe, të paktën ka qenë situata tjetër, në Kodra ka qenë UÇK-ja. Keni menduar ndonjëherë se ato pika strategjike të kontrolloni që truhet popullsia? Saktësisht kjo është bë, po flas minimalisht për brigadën, se kam qenë vetëm një ushtar. Pra, përveç që është ditur, ka pas një plan operativ kundër këtij operacioni. Unë kam qenë vetëm një ushtar që kam zbatuar detyra dhe s'kam pas mundësi që të marr pjesë në organizime ushtarake, por më kujtohet si një pjesëtar i njësisë speciale na kanë dërguar në ekspedite të caktuara pikërisht për çështje që lidhen me këtë lloj rasti, dhe më kujtohet saktësisht që ka qenë një nga uzuest që mund ta themi një pror i lartë i Ushtrisë Limbëtare të Kosovës, i cili kishte rekomanduar që sidomos te njësitë e veçanta siç ka qenë njësia speciale të kihet parasysh një ngjarje e tillë. Dhe du të përmend që siç u tha edhe këtu në studio dhe në lidhje se u shtesh kjo për një kohë gjatë derisa Benjamina Kariç arriti ta rikthej, dhe faktikisht edhe një fakt du ta përmend se edhe në një kongresiste amerikane kërkoi nga autoritetet e SHBA-ve që të nisë një hetim për çfarë. Këto janë detajet, zoti Bilali, pra pjesëmarrësve i është dhënë një çmimore për fat keq, fëmijët kushtonin më shumëti, pra më shtrejti, pastaj burrat, gratë, moshuarit, të cilët mund të vriteshin falas. Mercenarizmi dhe format e tilla mund të them që është një shumë e rëndë, e tmerrshme. Ne mund të kuptojmë deri dikun atë aleancën që kanë qenë pjesëmarrës. Për kuriozitet dhe gjithë dim që Albert Andijevi i pjesës Gjeorgjisë duhet ka qenë, ose tisë atje në pjesëve të separatiste.
A i ka qenë edhe në Koshare, ku ka humbë syrin. Andijev. Dhe ka vdekur para 3-4 vite, mu zgavoj. Dhe çfarë lidhje ka? Në Koshare ka qenë. Në Koshare me forcat një mercenarus, ka liftu me forcat Sërbe në këtë rast, po. Dhe Sarajeva, më të thëmë drejten, shifra 11.000 të vdekur brenda Sarajevës ka pas. Sidomos shumica kanë qenë njerëz. Shifrat e kaloi 100.000 të tër luftës. Do thot ka qenë 4 vjeçar, do thot pej marsit deri në shkurt 96, 4 vite, 1425 ditë ka qenë në rrethunë e Sarajeva. Dhe sidomos Rajlovaci dhe Grbavica, edhe Igmani pashtu, me qenë se Igmani ka qenë ai tuneli famshëm që kanë grupu forcat e armatës Bejes, të cilët kanë depërtue dhe kanë bërë furnizimin me ushqim, po edhe me armatim. Ka qenë jetike artjerë shumë. Tash të dalim të ajo, që dhe si është e mundshme kjo, a bitë fakti pse italian, francez, apo dhe gjerman, ta që ishtë të thojza të avanturat pa shpirta, për me pagu dhe me bo, të thëmë drejtën kështu, atë qefin e tyre duke parë se si godet një sneper, fëmit, është e turshme. Besoj antiterrori, e Prokuria Speciale në Itali, ka bo një apë qëlluar, Eleze tha me vend është merit edhe kërë bashkjakës Sarajevës. Ajo e ka bo një raport 17 faqësh. Dhe kjo është, besoj që, shifni, lufta në Sarajev ka njës kërë vra vjeri një Sërbin i Darsëm, Po, e dimë që s'ka fillon me një Darsëm. Plagosja një prifti. Po, është interesant, goditja a ka qenë për armë sniper, apo armë automatike më tjetër. Goditja e parë në Sarajev, që ta kjartësojmë këtë çështje me që e kam të kjarë se si ka filluar, pra goditja e parë ka filluar kur një person me të kaluar kriminale, bosnjak, e sulmon konvojnë e dasmës, duke vrarë në këtë rast vjerrin dhe duke plagosur priftin. Dhe këto pra fillon komplet në gjarja. I njëjti person është ekzekutuar në vitin 2006, po në Sarajev, por pasi që ka përfunduar lufta dhe çka tjetër, emri s'po më kujtohet për momentin. Pra nuk ishte një goditje me sniper, ishte një goditje e momentit nga një person që peste... Ju ka pazina që ka uhet që përmën i njoftëm për kontraband dhe një lloj kriminali për mbranda që ka pas edhe Izetbegoviqi dhe forcat dhe shërbimi inteligent boshjak. Dhe mendoj që, shef, nuk e besoj fort teorinë që automatiku ka qenë ose ai personi boshnjak, ma te për Pra ju thoni ka qenë një inskenim, një konspiracion edhe vetë teorisë snajperëve të cilët mund të jenë forca që kanë dashur vezin luftë. Këtu ka qenë do thotë qëllimi. Me që e gjeta du të përpërëm për shkak të shikuzët, dhe më shkrimtarë edhe politikani jafërt me Putinin. Eduard Limonov u shpa ka video që në raportin që u ka vendosë në dorë autoriteteve të ndjekjes në Milano, u shparë duke gjujtur me minë të Por si mund të evidentuot Vučićin e këta? Kjo është dështë pyetja më e rëndësishme që... Sepse, ka arsye pse po e bëj këtë. Ne sot kemi një proces në Hag, ku i shkrerët e UÇK-s prapë gjykohen për krime lufte. Okej, është dënuar Karagjis Tazëm në këtë rast, dhe a do duhet kishte një hetim tjetër penal ndërkombëtar për këtë situatë dhe të bëjë një gjykatë? Natyrisht edhe Serbia të gjykojë për këto krime, me që s'po flitet fare për to. Me të drejtë edhe ju e ngritet këtë çështje që është shumë rëndësi. Domethënë kjo është fakt publik, i pamohueshëm i përfshirjes së presidentit të Serbisë në një ngjarje kaq të rëndë, e cila ka rifillu, mund të themi, një proces penal kundrejt një rasti të rëndë. Dhe në rastin konkret, ku kemi një fakt publik, një provë e pa kontestueshme, e pa diskutueshme, derisa në një gjykatë ndërkombëtare në Hag, po gjykohen njerëz me hipoteza, atëherë nëse dëshirojmë të tregojmë botës taksapaguzëve të globit se vërtet bota po mendon të radhë drejtësisë, hajde ta fillojmë edhe këtë rast, të mbledhmi të gjitha provat që lidhen me vetë njeriu i cili ka një kohë të gjatë që mban pushtetin në Serbi dhe terrorizon, mund të them, vendin ballkaninke me kërcënimet që i bën, e sidomos Kosovës dhe Serbisë për veprat të cilat shihet në fotografi që i ka kryer. Një kriminal i këtij tipi që ka një përvojë të përfshirjes në një stat kaq të rëndë, akoma mbetet pa u gjyku, akoma mbetet pa pas mundësi që të ballafaqohet me drejtësinë. Dhe pikërisht në këtë çështje do doja delja edhe një herë te kjo zotri Bilali para se ta kthejmë pak edhe çështjen e Kosovës, atë se çfarë u zhvillua në Kosovë. Duke parë këtë fotografi, cili mund të jetë në qoftë se ky dokumentar del të jetë komplet i vërtetë, në fakt, jo del të jetë, po faktohet gjithçka, cili mund të jetë kredibiliteti politik i Vučićit në të ardhmen? Si do të pritet
personaliteti ti politik në qoftë se emri ti është i ndotur në këtë formë, pra ka marrë pjesë në organizimin e vrasjes së njerëzve të pafajshëm, ndërsa sot është i pari i Serbisë. Do shta ka marrë pjesë në vrasje. Aja ka, thëmë drejten, është një fakt i pamohueshëm, është me kamerë me fjalim Parlamentin e Serbisë, 91-92, kur deklarohet që për një musliman, bili nuk i qunë boshjak. Për një musliman, do shkojnë aja citate i Hitlerit, do shkojnë 100 musliman. Dhe kjo nuk do... Për një sërvra, në më fali. Dhe kjo të regon shumë, nuk e di fakt më të mira ka, për një procedur penale ndaj ti, ose sidomos ndërkombëtar, ose gjukata në Hagë, për ishë Jugoslavinë. U dash këj person të jetë, sepse kjo është një citat që fynë në rënd ndjenjat e njerëzve, jo vetëm në Bosnjë. Dhe kjo të regon atë nacizmin dhe atë formen. A ka qenë snajperist, a ka pas Kalashnikov, kënë luft ka qenë eksponent i Partisë Radikale Sërbe, ka qenë shërptori personalisht i Sheshelit, ka bajt edhe ato Mustafa... A ka mundësi që është pikërisht Vučići figura e cila po sulmohet prej këtij rikthimi, do thot, a ka mundësi që kjo temë tashmë na bë top temë që të gjendet një alibi të sulmohet Vučići, duke marrë parasysh sensitivitetin e situatës politike që aktualisht është në Serbi? Fatkeqësisht drejtësia ndonjëherë ka tregu mangësitë e veta ose pazaret e veta, ku thom drejtën, ndonjëherë ata që janë xhelat dhe shtypësit më të mëdhej ose personalisht, se njeriu nuk dhez luftë, nuk është ai që kryen vetëm mak, po ai që nxit. Dhe nxitja ti, fjalorit ti ka qenë në Iran. Po pse ndërkombëtarët e kanë harru dhe këtë ministrat e informacionit në kohën e Slobodan Miloševićit, është çështje që mund të thëmë dillit tyre që nuk i bën derë. Mirë po, rasti me Sarajevën, rrëthimin e Sarajevës për 1425 ditë, tregon që jo vetëm grek, rumun, rus, të cilët tash po dalin që për ato avantura dhe francez, dhe kjo do thot është një çështje që besoj drejtësia italiane a do të jetë gjendje vetë ta qëj deri në fund këtë mision. Mirë po bumi që japën mediume ndërkombëtare, pse po japën tash bum? A lidhet kjo me Vučićin apo jo? Lidhet, shef, me Vučićin lidhet, dhe tash e kia citati, nuk është mirë ta përmendëm, pa ja Zaharova, zëdhënësia Ministrisë Jashtme Ruse, thët, ajo në dy Vučića një. Dhe tash ka orë fundi Vučićit të deklarohet, a është një personi i cili me këto protesta që në Serbi, me duke që kredibiliteti ti ka ra edhe të ndërkombëtarët edhe të rusë. Dhe nuk është e rasishme edhe kjo foto dhe pjesë atje. Pra kanë gjerë vetë rusët pëtua? Bashkë me sërbët. Bashkë me sërbët. Jo, veç me dritë se këto për përfundojnë. Njerës me ndojnë, a janë në Rusë, a do vinë në Rusë në Serbi. Rusë janë në Serbi me 12.000 agent. Dhe kjo është fakt. Mirë, për shkak balansit kohor kthe pas faktit. Një sekond. Në fakt, nuk është vetëm kjo, ka disa aktivitete. Jo keni po para pak ditëve një deputat i Parlamentit të Serbisë kur thotë se kush është komandanti i ushtrisë së Serbisë. Ky apo Grenelli, ku e paraqet një fotografi të Grenellit bashkë me komandantin dhe nikosisht deklaratat e Moskës. Ka një farë gatishmërie strukturave të caktuara në Serbi dhe Moskë që me nxjerr bllaf Vučićin në lidhje me lutjen me dy raportat të tij. Visari përmendi teksa po flasim natyrisht për këtë ulimtim Safari Sajperve, pra u dash 30 vjet që dilte kjo në shesh, ka ndonjë situatë, ndonjë rrëfim të luftës Kosovës që mund të dalë pas 10 vitesh, pra nëse duhet 30 vjet, më pak se 10 vitesh. Po, na e kemi pa edhe me deklarimin e këtij pjesëmarrësit forcave paramilitare serbe, derisa ai nuk dul publikisht me dhonë dëshminë e vet, që ka marrë pjesë në masakrën, qysh edhe në këto fshatnat ku e përshkruan në mënyrë shumë figurative, domethënë edhe shihet pjesëmarrja e tij direkt në ato. Duhet me pas inkurajim edhe prej nështë edhe ngritjet të vetdijes ose ku e dijon një ballafaqim me realitetin që duhet me dalë dhe me denoncu se faktikisht krejt dokumentari është xhiru në bazë të këtij fikserit sloven ku ai e ka dhënë dëshminë, qysh i ka asistu të gjithë personat, njëjtë ai kishte qenë i strukturave të sigurisë, domethënë inteligjencës, edhe e kanë rekrutu dal nga dal. Kërkush na krejt po merrem me krimin makabër, me këtë dehumanizimin sa ka vlef një jetë e njeriut, po kryesore është që aty ka pas infrastrukturë që ka qenë e gatshme me e sistemu edhe me ambicjet apo ku e dijon dëshirat e njerëzve të pasur në Evropë apo në shtetet tjera të botës për me ardhur për me bënë një gjatë të tillë është tjetër, po tjetër është kryesore është që kur e kiti një sistem që ta mundson
edhe ta lejon ty me shku edhe përkundrazi ta qetë një çmimore, ku ti e ki shumë mirë të organizume, prej kujt kime ardhë, ku kime ateru, pe artyrit kime marrë armatimin, kime shku këtu kime e ki mundësin, meny si me ardhë në restoran, do më thonë kjo është e të mërshme. Vučići gjatë kohës së Kosovës, ka qenë ministër informatave. Mirja në të keqe, do më thonë këtë ngjarje të keqe, është që e kemi pas një person të tillë i cili nuk e ka menaxhu statën që duhet, ku edhe na kemi mri me e marë faktikisht mbështetjen e gazetarëve ndërkombëtar, se narracioni ka ndru shumë shpejt. Nëse këshim pas nështë një përgatitje, nëse një njeri pak ma profesional, në krye të Ministrisë të Informatave, unë mendoj që kërejt kjo ngjarje kishte qenë e tezë gjatur. Dhe do doja të di edhe një çështje, sepse ju keni dokumentuar luftën. Sa është e vështirë të mblidhen fakte dhe dokumente të cilat do ta bënin të pashmangshëm një dënim për aktorët e kësaj çështje, sepse gjithmonë do t'i dim rrethonat e kohës. Pra është zhvilluar në kohë lufte kur dokumentimi është një çështje shumë e vështirë. Është shumë e vështirë, është e pamundur gati, se faktikisht me video incizim edhe me fotografi, ti dëshmon personin që ka marrë pjesë në një vrasje. Automatikisht ti je vetmi person që ki akuzë, do më thonë të ranë për me mujt me gjyku me krim të luftës. Disa për fotografijat mija kanë qenë në indictment të Miloševićit. Nuk e mriti. Do më thonë me pas dëshmin, nëse nuk e ki iniciativën e organeve të drejtësisë për me njek penalisht një ngjarje të tillë, dëshmit nuk qojnë peshë të madhe. Dëshmit e kryjnë punën e vetë nëse ka një hetim të mirëfillt. Ju ka desh 30 vjetë, prokurorisë italisë për me ngrit një hetim të tillë, ku e dim që kanë qenë në njohuni edhe strukturat e shërbimeve inteligjente italiane, në bazë të dëshmive që i kemi pa në dokumentar, edhe të lenë pak të zhgënjym, të e marë parasysh që duhet për shembull një iniciative një kryetarës të komunës për me e ngritë si çështje. 30 vjetë janë një kohë shumë e gatë. Shumë dëshmitar vdesin, shumë dëshmi humbën, është gati e pamundën për me mujt me dëshmu. Po, prapë se prapë unë po shpresoj që drejtësia në fund ka me triumfu edhe kemi me pa aktorë të përgjithës. Pra nëse një kryetar e komunës sot e ka arrit këtë efekt, a mund të bëj këtë në këtë rast Kosova, që t'insistoj që roli Vučićit këtu të qartësohet dhe në base të jetë subjekti një jetimi të krimeve lufte? Prakisht duhet të them një fakt që edhe gjatë luftës, sidomos Bosnia, ka pas shkëmbime të dhuratave, çak edhe të revoleve për general serb. Kjetë të regon... Shkëmbime, çfarë? Dhurat, me ta pru një dhurat për vetri nga... General kanë marrë dhurata, po kush u general serb kanë shkëmbi dhurata edhe me ata që kanë qenë të implikuar. Ndërkombëtar. Ulëmtone ma... Pra ka pas bashkëpunim të generalve serb ndërkombëtarë. Vladici një dhurat të revole ka marrë apo e ka dhonë. Dhe kjo të regon, po dalë të pyetja konkrete, qa mundet me bo Kosova? Besoj që Kosova ka mundësi të mira, se ka fakte. Mund të them që sidomos me Reçakun, që ka qenë, mund të them, Jo, Kosova në kuptimin që sot po gjikohen i shkrerët u UÇK-s në Hagë, në këtë kontekst. Kosova nuk ka po, mendova në raport me Që ta kërkoj që për largë e pakrahasueshme sa të po gjikohen për komandën, për zgjedhjen komandues, pra që në këtë moment politik që jemi, kur pra vitin arshëm do të jetë vendimtar për fatin e tyre atje, që të insistoj që të hapet hetimi pra dhe të kthehet Serbia në subjekt. Ke drejt jehon, shef, do të institucionet tona një në arkitekturën e tyre të menduarit, fanatizmin partijak duhet lejet tonash, interesi që është madhor për kombin dhe shtetin është diçka tjetër. Në qoftë se ne këto, më në thamë këto vibrime, në kokën tonë, trunin tonë, se njeriu, shef, më në thamë të drejtën njeriu në bashkëbisedim duhet të flasë deri në atë momenti sa kuptohemi. Ne ndonjëherë kemi elitat e tilla që nuk kuptojnë fanatizmi tillë. Ne shifë në Mitrovicën e bom shumë problem të madhë, atë që dojmë shumë Mitrovicën. Për një kryetar komune, arritëm deri në këtë pikë. Por si do qoftë, shef, qeveria, institucionet, aja që është e detyrune, e obligative, kanë bërë
edhe në Bosnjë, edhe në Kroaci, dhjetë çfarë tretmani kanë bërë pushteti Gotovinës. Dhjetë edhe Sheshelit Serbi çfarë tretmani shteti ka kryer. Mirë po të ne, është ajo problematike, hajde për i natë i tresëm dhe gjali, po kjo është jashtëzakonisht e rrezikshme. Mirë, faleminderit shumë Bilal. Kthehemi te historia e Bosnës edhe e Kosovës. Po. Një paralele që në mëjmë të rejkë për kondit të gazetarit, do më thonë, Bosnë ka qenë mbulume me gazetarë ndërkombëtar një periudhë shumë të shkurt. Derisa nuk kanë vendosur sërt me bloku mbulimin medial. Shumica e xhirimeve që ishin prej Bosnës janë xhiruar njëherë edhe 4 vjet janë përdorur xhirime të arkivës. Në Kosovë ka pas një prezencë jashtëzakonisht madhe të gazetarëve ndërkombëtar, të gjitha ngjarjet janë dokumentuar dhe janë publikuar në media ndërkombëtare që japin kredibilitet të shtuar. Po kthehen atë pozita që ka mund me bëu Kosova për më shumë. Na kemi veç me i konsolidu mënyrën edhe qasjen edhe me i pru dëshmit, kemi materiale edhe unë si gazetar edhe Syla dhe shumë kolegët me, kemi materialet mjaftueshme që kanë kredibilitetin e historisë, edhe që duhet veç me pas një qasje profesionale ndaj kësaj që me këthy në favor tonin. S'ka pas struktura ma të organizume se strukturat ushtarake sërbe. UÇK ka qenë një dëshirë me qenë struktura organizume, po në teren, na e dim gjithë si kanë qenë faktet, që ne kemi dasht me qenë të organizumë, po nuk kemi mujtë me funksionu si të tillë për shkak të problemeve që kanë qenë në ato rrethanat edhe. Shumë gjëra për të folur Visar dhe të tjerët, por ka që kishim kohë televizive. Elizi, faleminderit shumë që ishe këtu. Visar, faleminderit shumë dhe Bilal e kontribuar sa do pak në këtë. Po, në fakt, një temë e cila natyrisht do më shumë minuta se kaq, por uroj shumë që do ta trajtojmë sërish. Faleminderit. Faleminderit sa ju. Shkëputemi me publicitet.